Patjetër. Hajde. Po vi pra hajde rregull. Zgjidhni ju, s'ka problem. Shëndetin. Hajde. Kush do vi me mua të flasim brenda se këtu rrugë sflitet. Hajde. Do vish. Hajde. Hajde. Kush do vi tjetër? Dashu, dashu. Hajde. Hajde. Çfarë do ti propozoni zoti Rama? Fermerëve. Hajde. Edhe ai që ngriti dy gishtat, ku është ai? Mos është nevojë. S'ka problem, gjithë bashkë se kjo s'është punë demokratike. Hajde, hajde. Jemi fermerë dhe kryeministër, nuk kemi. Hajde, hajde, hajde. Hajde. Hajde ti, hajde, se ky ishte i pari, ishte më i guximshëm. Jemi drejt për drejt në ambientet e jashtë. Zoti Rama ka përzgjedhur disa prej fermerëve të cilët kanë planuar në bashkëpunim me sindikatën të kenë një bisedim me të brenda ambienteve të parlamentit për të diskutuar më tepër rreth kërkesave që ata do të parashtrojnë tek zoti Rama. Normalisht kanë qenë kërkesa të vazhdueshme për subvencionim direkt sa i përket skemave kombëtare, por dhe jo vetëm, por edhe sa i përket njësive të prodhimit nga ana e fermerëve. Kështu që do të shohim dhe do të ndjekim se cilit do të kenë bisedimet dhe takimet që zoti Rama do të zhvillojë me përfaqësues të sindikatës së fermerëve, por edhe me disa prej fermerëve të përzgjedhur sa i përket skemave mbështetëse nga ana e tyre.